Një gjykat në Norvegji hodhi poshtë martën kërkesën për lirimin me kusht të Anders Breivik, i akuzuar për vrasje në mas. Breivik, një ekstremist anti-islamik, vrau 77 persona në korrik të 2011-ës, në atë që u konsiderua masakra më e rëndë në kohë paqeje në Norvegji. Fillimisht ai vrau 8 persona me një autobomb në qendër të Oslos dhe më pas me armë zjarri. Ekzekutoi 69 të tjerë, shumica e të cilëve adoleshent të mbledhur në një kamp rinor. Në ditën e parë të serisë së seancave për lirimin me kusht, 42-vjeçari bëri shenjën e supremacistëve të bardh me dorën e tij, përpara se të ngrinte krahun e djathtë për të bërë përshëndetje naziste, shenja këto të ideologjisë së tij për të djathtën ekstreme. Ai po shlyen një dënim prej 21 vitesh burg, që mund të shtyhen pafundësisht nëse ekstremisti vijon të përbëjë kërcënim për shoqërinë. Megjithatë, atij u dha mundësia të kërkonte lirimin me kusht, pasi ka shlyer 10 vite burg dhe ka shansin që ta përsërisë kërkesën një vit pas refuzimit të saj. Për gjykatën, rreziku i dhunës nga Breivik është real, i lartë dhe i barabartë me atë të kohës kur ai kreu masakrën. Duke shpallur vendimin, trupi gjykues deklaroi se fjala e tij se nuk do të kryente më akte dhune, nuk mund të merret seriozisht. Det var faktisk noe en uklarhet som kom.